Përshëndetje të gjithve, në vazhdim e përsëritjeve nga matura shtetërore, së do të shikojmë një kapitull të ri, si që është drejtza, ekuacionit drejtzës, varësia midis dy drejtzave dhe element që kanë të bëjnë me gjatësinë e segmentit dhe koordinatat e mesit të segmentit. Atëre po e fillojmë me drejtzën, çdo funksion i formës y baras. Është do funksion i formës y baras m her x plus c, ku x e panjora është në fëqit par, gjithmon grafikisht para qet drejtës. Pra, ky funksion grafikisht para qëtë drejtës. Kuptohet në sistemin koordinativ. Do të bëjmë kujtes që shpesh herë këtë lloj funksioni mund ta gjeni edhe në trajtën y baras kx plus t, ku k-ja quhet koeficient këndor i drejtës, ndërsa t-ja, si që ta shikojmë edhe ndërtimet të shumta, tregon se ku drejtza pret boshtin e y-ve. Të dy këto trajta ekuacionit quhen ekuacioni i thjesht i drejtës, ndërsa ekuacioni i përgjithshëm i drejtës ka formën AX plus BY plus C barazi me 0. Pra, do t'i përdorim të dy trajtat e ekuacionit të drejtës. Atëherë shqyrtojmë se si mund të krijojmë ose të gjejmë ekuacionin e një drejtëse në rastin, dhe po e quaj rasti i parë, kur drejtëza kalon në për dy pika të njohura. Atëherë shqyrtojmë drejtën D, po e paraqesim me figurë. Pra kjo është drejtza D, e cila kalon në për pikat A me koordinata x1, y1 dhe në për pikën B me koordinata x2, y2. Ndo njëherë mund t'i shnojmë edhe indeksin e pikës, dhe mani pika A me koordinata XA, YA, pika B koordinata XB, YB, por gjithsesi është e njëjta situatë. Në këtë rast, ekuacioni i drejtës, që në rastin tonë po e shnoj drejtëza AB, sepse drejtëzat mund shnohen edhe me shkronja të vogla të alfabetit shqipës, ose me dy shkronja të mëdha, është X minus x1 përmbi x2 minus x1 baras y minus y1
përmi y2 minus y1. Ose, ndryshe, gjejmë koeficientin k të drejtës, që në tekstet e reja keni me shkronjën m, unë e shtoj me k nga fjala koeficient, që është y2 minus y1 përmi x2 minus x1, dhe pastaj ekuacionin e drejtës AB e kthej në trajtën y minus y1 barazi k her x minus x1. Ky është ekuacioni i drejtës kur njohim dy pikat në të cilën kalon drejtësa jonë AB. Pra, mënyra e parë është zbatimi i raporteve x minus x1 përmi x2 minus x1 baras y minus y1 përmi y2 minus y1, ose gjejmë koeficientin k y2 minus y1 përmi x2 minus x1 dhe pastaj shkrojmë ekuacionin e drejtës në trajtën y minus y1 baras k her x minus x1. Shpesher koeficienti k ne e quajmë gradient të drejtës që tregon se sa e pjertë është drejtëza në boshtin, me boshtin e x-eve. Gjithmonë, drejtëza mund të formoj me boshtin e x-eve një kënd alfa. Dhe, pa hyrë në shumë detaje, tangenti i këndit alfa është koeficienti k, që do të thotë në qovë se drejtëza jonë me boshtin e x-eve formon një kënd prej 30 gradësh, atëre koeficienti këndor i drejtës tonë është tangent 30-a, që ju e dini që është rrenja e treshit përmbi 3. Pra po e sqarojmë edhe njëherë, koeficienti k tregon gradientin ose pjersin e drejtës. Pra këndi që formon drejtësa me boshtin e x-eve, këndi alfa, tangenti këtij këndi gjithmonë është koeficient këndor k. Kështu që mund t'ju nevojitet në ushtrime të ndryshme. Atëherë, po shtregon tek ekuacioni i thjeshtë i drejtës termit t ose c, tham, tregon a pikën ku drejtëza pret boshtin e y-ve. Po e paraqesim me një figurë të thjeshtë, pra ndërtojmë sistemin koordinativ. Pra boshti OX OY ta supozojmë se drejtëza ka këtë paraqitje. Drejtëza jonë D ka këtë paraqitje. Ok, pra kjo është drejtëza D. Atëherë, vlera e ordinatës që drejtëza D cakton mbi boshtin e y-ve është termi i lirë T ose C që është në tekstet e reja. Vëmë re çfarë, që kur koeficienti K i drejtës është një numër pozitiv, atëherë drejtëza kalon nga q
quadranti i par në quadrantin e tretë. Ndërsa kur këja, koeficienti drejtës, është një numër negativ, drejtëza kalon nga kuadranti i dytë drejt kuadrantit të katërt. Pra drejtëza jonë që kalon nga kuadrati parë në kuadratin e tretë, do të thotë që e ka kënë një numër pozitiv. Ndërsa drejta që po e paraqes me vija të ndërprera, kjo drejza dë dysh e ka koeficientin kë një numër negativ. Në rast se tek ekuacioni i drejzës termi i lirë të është i barabart me 0, ekuacioni i saj kthehet në trajtën y baras k her x. Të gjitha këto drejza që janë të formës k her x kalojnë nga origjina e koordinatave. Atëre po e paraqes me figurë dhe mos e harroni se ju nevojitet jashmase shumë. Pra të gjitha drejtzat që jepen me ekuacion y baras k her x kalojnë vetëm nga origjina e koordinatave dhe fjersia varet nga koeficienti këndor. Atëre o x y sistemi yn koordinativ, ja drejtza e tipit y baras k her x. Ja drejza tjetër e tipit k her x. Kuptohet që drejza d1 është e formës y baras k her x, por kën e ka numër pozitiv. Nësa drejza jon këte i përsëri është e formës y baras k her x, por e ka kën një numër negativ si pas përcaktimeve që bëmë. Pra pas i dhamë këto njohuri themelore mbi drejtën, le të shikojmë pak shembull të shkruhet ekuacioni i drejtës ose që kalon nëpër dy pika të njohura. Le ta zbatojmë atë që sapo mësuam. Atëherë ja drejtza d kalon nëpër pikat m minus 2 3 dhe pika n 5-2 të shkruhet ekuacioni i saj. Si kundër tham, ose përdorim variantin x minus x1 përmi x2 minus x1 baras y minus y1 përmi y2 minus y1 dhe këtu zëndsojmë atëre x minus x1 që është i pikës më minus i formulës me minus 2-shin jep plus 2-shin, po e bëjmë qik shpejt, ndaj x2, që është tek neja, x2-shi 5, minus x1-sh, pra 5 minus minus 2-sh jep 5 plus 2-sh, baras y minus y1-shi, pra x1-shi y1-shi janë të pikës me, pra y minus y1, pra y minus 3-shin, ndaj 2-she kemi këtu, a 2 minus 3, pra y 2 minus y 1 jesh 3. Kryjmë edhe njëherë veprimet, x plus 2 për mi 7, baras y minus 3 për mi minus 1. Shumëzojmë diagonal, dhe marim minus 1 her diagonalen e saj që është x plus 2, barazi me 7 her y minus 3. Kryem shumë zime, minus 1 her x minus x, minus 1 her 2 minus 2, barazi me 7 y minus 21. Në rast se kërkesa është që ekuacionit të shkruhet në trajten e thjeshtë, atëre veçojmë 7 y-in, që e kemi në kraunit djath pozitiv dhe lemë si qështë, e themi baras minus x minus 2 plus 21, edhe njerë 7 y baras minus x, plus 19, kështu që vetë y-loni që nga të dyja pjesët në të kraunit djathtë do shpjestohen me 7, kështu që i bie minus
një e shtata x, sepse koeficienti pranë x-it është minus 1-shi, plus 19 të shtatat. Në këtë mënyrë, ne kemi shkruajtur ekuacionin e drejtës në trajtën e thjeshtë. Kjo është metoda duke zbatuar thashke formën e parë. Metoda e dytë do të ishte gjejmë koeficientin k, që thamë është y2 minus y1 për mi x2. Minus x1 baras. Atëre, y2 është 2 tek pika n. Pra, 2 minus y1 3. Për mi x2 5 minus x1 minus 2 bën plus 2. Pra, na dal ka minus 1 e 7. Me të vërtet, po të shikoni me kujdes. Edhe tek ekuacioni i thjesht i drejtës, termi pran x-it është koeficienti këndor i drejtës, pra është minus 1 e 7. Kështu që ja na doli minus 1 e 7. Atëre, pas i gjetëm koeficientin, thamë, ekuacioni drejtës është y minus y1 baraz i k her x minus x1. Y minus y1 i pikës më është 3 baras k-ja minus 1 e 7, kur është koeficienti këndor numër negativ, përdorni klapën, her x minus x1, pra x minus minus 2 plus 2. Kjo 7 shumëzon anën e majt, bet 7 y minus 21 baras minus 1 her x, që nëngeli minus x minus 2. Atere mbrojmë 7 y sepse e duam në trajten e thjesht, baras minus x minus 2 plus 21, 7 y baras minus x plus 19, përsëri y janë adalka minus 1 e 7 x plus 19 shtatat, i njëti rezultat si kundër u zbatua dhe regulli që thamë regulli i parë. Atere, letë shikojmë tashti gjatësin e segmentit AB në për cilë kalon një drejtës dhe. Ndiqeni me kujdes, nuk për bëjmë trajtim teorik për të mos të humbur kohë, por janë gjëra që duhet i fiksoni t'i mbani mend. Atere është dhënë drejtëza D e cila kalon në për pikat A dhe B. Detyra jonë është të gjejmë gjatësinë e segmentit AB kur njohim koordinatat e A-s 1, 2 dhe B-ja i ka koordinatat 3, minus 8. A, bravo. Kjo është drejtëza D. Gjithmonë, gjatësinë e segmentit AB, ose shnojeni thjesht AB, ose futini në vlera absolute që tregon gjatësinë, por merreni të tillë baras. Rrenja katrore. X i B-s minus x i A-s i gjithin katror, plus toni, të njëjtë veprime por e përsërisim dhe për y-t, y-i B-s minus y-i A-s i gjithin në katror, baras. X i B-s është minus 3-shi, minus x i A-s është 1-shi i gjithin katror, plus y i b-s është minus teta, minus y i a-s është 2 i gjithi në katror, baras. Minus 1 minus 3, minus 4, në katror 16, plus minus 2 minus, minus 8 minus 2, minus 10, në katror 100. Pra baras, rrenja katrore e 116.
Rënja katrore e 116. Atëherë zbërthe 116 në faktor të thjesht me 2 del 58 me 2 del 29 me 29 bën 1, kështu që del 2 në katror herë 29, rënja katrore 2 në katror është 2, pra 2 rënja e 29. Në këtë mënyrë gjendet gjatësia e segmentit. Koordinatat e mesit të segmentit AB, po i japim, po e shnojmë M, janë x i ms, y i ms. Po e japim dhe këtë njohuri. Atëherë, koordinatat e mesit të ABS. Ose mesit segmentit. Koordinatat e mesit të segmentit. Koordinatat e mesit të segmentit, unë i shnova, së thash me pikën më mesi ABS, x i mes, pra abshisa e pikës më që është mesi ABS. Gjendet x i AS plus thoni x i BS ndaj 2 dhe y i mezit, pra i pikës më është y i AS plus, pra mlidhen koordinatat me të njëjtin emër dhe pjestohen për 2. Nuk ka nevojë për zvendësime se janë të thjeshta. Atëre, drejtza D1 është pingule me drejtzën D2, atëhere dhe vetëm atëhere kur plotësohet kushti K1 herë K2 baras me minus 1. Fiksojeni këtë. Tjetër, drejtza D1 është paralele me drejtën D2, atëhere dhe vetëm atëhere, kur koeficienti K1 i drejtës D1 është i barabart me koeficientin K2 të drejtës D2. Janë marrëdhënie shumë të rëndësishme këto për të fiksuar. Okej. Okay. Pra, japim dhe një njohuri tjetër, distanca e një pike jashtë një drejtëse. Atëre, po bëjmë figurën, pra ta shikojmë se kush është situata në këtë rast. Drejtza D jepet me ekuacion të përgjithshëm AX plus BY, pra ekuacioni drejtzës tonë është AX plus BY plus C baras me 0, pra 1 jetë ekuacioni drejtës tonë, ta supozojmë se kemi jashtë drejtës një pikë P. Koordinatat e së cilës janë x0, y0. Largësi e pikës P nga drejtëza D quhet gjatësia e segmentit të pingules, pra këmba e pingule së pës bie në pëprim, dhe këtë gjatësi pëprim të distancë, unë e shnoj ose me shkronjën L, ose me shkronjën D, nuk ka shumë rëndësi. Por merreni D-ja, pra largësia e pikës P, nga drejza D gjendet, D-ja baras, vithyese, vlerë absolute, pse do thotë,
Sepse distanța shprehet me numër pozitiv, s'ka kuptim për numra negativ. Kështu që nëse vlera sipër na del numër negativ, atëherë është abshisa, ama gjatësia është largesa e abshisës nga ori. Gjina kemi thënë te përkufizimi i vlerës absolute. Kështu që distanca D është vlera absolute e A x0, ku A-ja është koeficienti pran x-i të drejtës, x0 abshisa 5, plus B y0, B-ja e drejtës, y0 e pikës B, plus C, që është termi liri i drejtës, përmi rrenjën katrore T, A në katror, plus B në katror, që janë koeficientët pran x-i dhe y-i të drejtës son të dhenë. Dhe me këto njohuri kryesore mbi drejtën, ne po e mbyllim për sot, bashkë miru pashim.